Kryeministri jonë e ka për zakon me u krahasu me vedin. Edhe unë sot e pyes atë, si të duken sot milionat e eurove të vjedhuna përballë 700.000 euroshit të Ilir Metës dikur? Si të duken sot rrugët e lanuna rrugëve? Për me shku në dugan nuk ke rrugë, me shku në aeroport nuk ke rrugë, me shku në port nuk ke rrugë, si të duken këto? Dikur thoshe për universitetet private që mbijnë si kërpudha pas shiut, si të duket sot prodhimi shkencor me Skënder Gjinushin? Dikur thoshe për Lazaratin, ndërsa sot i ki pa Lazaratit copy-paste në tanë Shqipninë. Edhe të vetmin premtim që keni ba, do vidhni ma bukur, po ju jeni barbuna, as me vjell nuk dini. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut, Edi Rama.